Un kam një ëndër. Kam një ëndër. Që një ditë në këtë botë ne do luftojmë pa lufta, pa u rrirë njërë jetën dhe pa vrarë njërë jetën barbarisht. Un kam një ëndër. Që një ditë njerëzit nuk do gjykohen nga ngjyra, nga hecja, nga etnia, por të gjykohen nga aftësia. Un kam një ëndër. Kam një ëndër. Un kam një ëndër. Që një ditë atë që po jetojmë un me Enea dhe Nikon të mund ta jetojë çdo njeri, sepse çdo njeri ka të drejtë të gjykohet nga aftësia dhe jo nga imazhi. Jo nga imazhi, miq. Un kam një ëndër, një ëndër, që se cilë për nesh të jetoj i lirë, pa u gjykuar, pa u diskriminuar. Un kam një ëndër, që një ditë të gjithë në të botë, të gjithë miqtë mi, do jemi të lirë. Edhe un kam një ëndër, një ditë do të toja të hecja si ju, sa do të toja atë ditë miqtë mi. Un kam edhe një ëndër, po ka shumë sfida. Mban mend që mbi të gjitha jemi njerëz, dhe nëse jemi njerëz, jemi barbar. Dhe duhet të jemi lirë, sepse vetëm nëse një kombë është i lirë, mban dinitetin. Dhe vetëm nëse një kombë mban dinitetin, ne do të kemi hapin. Dikoni dhe me të... Dhe jonë vetës ti, inisiativa si këto dhe promovojnë kulturën. Faleminderit Tirana! Faleminderit Tirana!